Më shumë se 30.000 do të jetë numri i profesionistëve të lirë që prej vitit që vjen do të paguhen tatimbi të ardhurat e tyre vjetore, ndërsa shuma e parashikuar të mblidhet për buxhetin e shtetit është rreth 30 milion euro. Efektet e ndryshimit ligjor që futen në fushi në 1 janar të vitit që vjen janë parashikuar edhe në projekt buxhetin e vitit 2024. Në relacionin e projekt buxhetit thuhet se në vijim të ligjit për tatimin mbi të ardhurat, i miratuar në 3 mujorin e partë vitit 2023, është parashikuar futja në skemën e taksimit prej 1 janarit të vitit 2024 të subjekteve që furnizojnë me shërbime profesionale dhe pritet të mblidhen të ardhura në vlerën 3 miliard lek. Futja në skemën e taksimit të kësaj kategorie sipas Ministrisë së Financave është bërë për shkak se shumë profesionistë lirë ofronin shërbimin e tyre për kompani të ndryshme, ndërkohë që nuk paguanin tatim për shkak se ishin të regjistruar si persona fizik. Kategoria e profesionistëve të lirë do të tatohet në mënyrë progresive me dy fasha. Ata që sigurojnë të ardhurat vjetore deri në 14 milion lek, do të tatohen me 15%, ndërsa ata që kanë të ardhurat mbi 14 milion lek, do të paguajnë 23% tatim. Një tjetër arsye zbuloi Ministri i Financave Ervin Mete, se përse erdhi një vendimarrje e tillë, dhe që lidhet me skemën e pensioneve dhe nevojën për të rritur kontributet. Ndërsa për ekspertët, tatimi në mënyrë progresive i profesioneve të lira krijon pabarazi mes biznesit që deri në 14 milion lek nuk paguan tatim për kundrejt një profesionisti.